Loka, Loka, Nilsa është gati për të kënduar. Është një nga këngët më fiksuese të TikTokut. Loka, Loka. Dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm. Ju e keni marrë vesh lajmin, tani mos bëj un kocë si misterioze. Ne kemi të ftuar në Top Albania Radio artistin i cili këtë verë, jo vetëm këtë verë, po këtë vit ka bërë namin. Namin, namin. Jeni dakord me mua? Jemi shumë dakord me të. Nilsa, mund të flasësh në një fjalë? Afro të mikrofonit. Wow. Mirë se vjen në studio. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kida, mirë se vjen. Është kënaqësi shumë e madhe që jeni në radio. Edhe faleminderit që pranove. Faleminderit për ftesë. Faleminderit që pranove të bësh e pjesë, pardon my French. Tani un po të prezantoj me Kevin që kam në studio, që se është kolegu im. Unë jam fan si joti. Okej, okay, e pranoj publikisht që është fan si joti dhe kam po ashtu Nilsën që është edhe unë e pranoj. Edhe Nilsa e pranon që është fan së shumë e madhe jotja. Nilsa disa javë më vonë do të bëjë një program në radio, por gjithashtu është edhe e fiksuar pas këngëve të tua sepse i bën cover dhe ka një zë fantastik. Domethënë është vajza e coverave të tu. Tani je gati që të bisedojmë? Edhe të flasim gjëra gjatë? E nisim që prej fëmijërisë. Si ka qenë fëmijëria jote? Ka qenë e lumtur apo kujton edhe momentet vështira kur ke qenë i vogël? Pash, unë jam rritë në Sejdi. Edhe sports ka qenë lumtur, po ka pas edhe kohë vështira. Do më thonë kanë orë për Kosovës. Nuk kam pas edhe kushtet në Sejdi, që se kanë pas shumë tjera. E majnë menë në lakë, do më konë i vogël shumë. Kam pas pesha, do më tonë vesh se nona ka ketë. Po edhe ata jam shumë punëtorë, kanë qenë gjithë. Edhe dhe ata kanë i përpara. Po bravo, edhe ka pas ko të lumëtra dhe qështira. Që si dhe person ka up and down, apë din, po. E rëndësishme është që ti tani jemi këtu ku jemi. Jemi këtu ku jemi dhe po flasim bashkë. Kjo është e rëndësishme. Kid, adoleshenca si ka qenë? Më fal. Adoleshenca, si ka qenë? Mirë, mirë. Është edhe për anën e familjes, edhe anë të kaluar se është po folë për muzikë. Edhe familjen e kam pas gjithë që më kanë përka. Normal si çdo fëmijë ose kur kanë vogël janë tut pak se do nuk kanë kanë edhe fort të shkollës. Kanë menu çka kanë bëu, kështu kështu po. Po u bërë, pra, po u bërë, po. E kom verë, që me tanë, s'ki përnë që se përtojnë të minë ose djallin e vetë më shumë se këta. E kom pas gjithë në kratë. Me që jemi të këfamilja, me cilin për e këtyre ke lidhjen më të forë, cili është fansi më i zjarë dhe kritiku ytë më i madhë? Edhe nana dhe baba. Po, babe, është da me thonë ma kritik, u jenë punët e muzika. Belev e moj men kërkomësi të më thonë, a folje mu, projekti parë që në ka vetë më në thonë. E ka ngu klipe, e ka ngu kongen, ka pa klipe, në tha, moj men me në një jave, ki gjithë milione. Edhe wow. Ashtu ka dojnë, të më thonë, to, edhe shdo klip, qëta që ja të regoj, aja që lonë 100%, qëto që është edhe shumë kritik, ama kritikit mija, të më thonë, vishë me zhvillu, domethënë se mirë. Mama, gjithmonë jam pak më të më zemër buta me djemt, kështu që është edhe e kuptuesh me kjo gjë. Unë jam edhe, më në thonë jam edhe mama zboj. Oh, më vjen shumë mirë që më në fund një djalë pranon. Po thonë, për nesër ka një gjë. Pranon me ti. Muzika e cilit artist të ka frymzuar për t'ju futur botës artit? Që kam frymzuar? Qëfar, kë ke dëgjuar më shumë? Unë po dëgjoj tash, unë punguj shumë muzikë, si afro, dancehall, rap, për artista, zoka ka më të kazu, se nuk ka një, dhe më thonë, special. Janë disa. Po janë disa, mu për shumë unë në këngoj një artist nëse ka 1 milion followers, po në këmë pëlqen një kong, e boj save, dhe më thonë, edhe, po si genre, afro, dancehall, frangisht, to genre, po. Kida, kurse unë kam një pyetje, ti di frëngjisht me vërte, apo di vetëm zhëma apel? Se ne dhe e pardon my friends dim.
pardon, ma prej. Jo, nuk di. Nuk di për ngjit. Dele, kur dal, kur kam nëj pun, jasht, e në thëmë shë dikosh, ma bërë zhema pelkida, po në ja kësaj frangjesht, edhe që nuk i s'kam lidhje me gjuhë. Pra, mësuam dhe diqka, dhe më thënë, jo vetëm ne dim vetëm zhema pelkida, që është bërë e frend të ni, po as kida vetëm, edhe vazhdojnë zemur t'ju atë kamar mali në Shqip, dhe më thënë. Një tjetër moment është pikërisht ai i të ardhurave, se ne duam ta dim tani ë se si funksionon. A sjell muzika në Shqipëri, a është ardhura sa një artist i ri dhe i suksesshëm, sa që ti jet vërtet i kënaqur? Si e bën pikën e mia? Muzika a sjell a është ardhura? Para, do me thënë, a sjell, a ishte ardhura sa një artist i ri dhe i sukses shumë si që ti, tjetë i knaqur. Nga financiare. Po, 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 tash, më në thonë kështu, normal, fillimi është zërë për gjithë. Unë këtë punë, do me thonë se më ka bë punë, tash e kom pas hobi, më ka bë punë, edhe jam i knaqën, do me thonë se po. Cili është sekreti i tregut muzikor shqiptar, se duket që ti e ke gjetur në fakt? Unë më në thonë, sekreti është në pas stilin tënë. Së dhune, ku e kom njësë muzikës, pa pas shumë njërës që më kanë tonë, ja më zbo kështu, njërës nuk janë, ose shqiptar nuk janë shumë me këtë stil, ose kështu kështu, pa tash... Unë mësuan gjithtarët, edhe u fiksuan. Tani, të të bëjmë ne një surprizë shumë të bukur, e ka Nilsa gati, do e bëjmë një çik mallin. Ke dëshirë? Kida që ta dish ti, kjo është videoja ime, ndër videot e mia më të klikuara dhe më shumë të para në Instagram, dhe është coveri i këngës tënde Malli, që unë për kënaqësinë time në radhë parë. Dhe për tonën dhe për tënden. Me që je këtu. Do ta vëj tani dhe do këndoj tani. Gati? Okay. Gati. Kame, kame, kame. Zemër ty atë kamar Malli. Kame, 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 se ti e din se jam maj djali. Sa du nuk i itesh, be slipin with them me nimen. Oh yeah, dash nia sa me kile, për zhe gjë faje ti mile. Yeah. Wow, është super këngë, është super këngë. Ne do ta dëgjojmë sigurisht Mallin, po kemi edhe disa pyetje, se me që na urdhërove, domethënë, të të pyesim mirë e mirë. Tani kjo vajza që i ke kushtuar këngën Malli, e ka pëlqyer kaq shumë sa gocat e tjera këngën? Apo s'digje? Apo nuk e ke marrë vesh akoma? Tash ka bëj unë një pyetje. Po është ka thënë që i kom kështuar dikujt këngën. Ah, okej. Do me thënë... Ja, e gore, tash... Që kjo këngë nuk është që i kom popën e me qika dhe shka, po... Kështë o story që shumë njës mund më livë në këngë, dhe që i kuptojnë. Tash, kjo ka ndove 3 natës bele këngë, që më kom një një farë vibe, edhe kom bo, edhe shumë njës... Ej, po si për këngë për e bëme në tretë natës është dyllë, do me thënë. Këngët më të mirë i bëhe në tretë natës. Keni shumë të drejtë, ju e dini më mirë se ju bëni muzikë, do me thënë. Po me që jemi tek vajza, të duan më shumë tani që jemi famshëm, apo ke patur gjithmonë sukses? Uff, good question. Po normal, sukses e fama e kësane, jo. Shtohen, do me thënë. Do me thënë ma shumë, po. Do me thënë që t'jemi t'qartë, gocat duhet i marri Malli se je i zën, apo duhet jenë loka se je single? Se burë foli këtë? Shumë. Po e zi. Po me thënë. Nuk do themi që... Unë jam edhe Malli edhe loka. Okej, okay. Super. Çfarë parashikon për 2021-in, përsa i përket muzikës? Unë me thonë kështu. Unë, me thonë si muzika shqip, më ka një mu ekstrem shumë. Gjithë janë falendërusëm për këtë sen. Kam edhe synime, edhe menime tjera, dhe me thonë Europe, international. Dhe vjen një. Pëse se ofertat nuk mungojnë? Me bashkëpunime, me plane strategjia, dimi një stenitën ka më konë diçka që për që ka po dhe me thonë tekida. Kam e dhe potencialin full. Super! Super!
Do të thënë, do kemi dhe bashkëpunime ndërkëmtare, ha? Më vjen mirë që e dëgjoj këtë. Tani, Malli është dëgjuar kudo, dhe shumë personazhe të njohur e kanë këngën e tyre të preferuar. Ishte Ronela në fakt Hayatin puntatën e parë që tha është këtyre preferuara ime. Nilsa po ashtu e ka shumë qejf. Ti vet ke ndonjë këngë të preferuar shqiptare të momentit? Ose edhe dikush një këngë që të është fiksuar? Muj me thonë krejt, se unë shpeta nuk e qesë një këngë që s'jam 20% një knas. Ama, nëse duhet me zgjedh, kisha thonë Mali edhe My Money. Se në konë dy rastet njëta, natën 3-4 në gjesit, që në konë që në thonë vibe, shumë vibe mirë. Edhe këmë bërë konë, të më thonë me zemë 100%. Ti duhet vërë zile në gjithë më në drejtë mëgjesit, kam përshtypjen që duhet vërë shqita. Duhet me bërë alën, ore tre mëgjesit, më të shdo në balkon. Në Top Albania Radio, My Music, My Melody, në Top Words, në të gjitha, në Top Channel po ashtu, në të gjitha kanalet muzikore, apo televizive dhe Top Medias, këngët e tua kanë qënë përjaft të tëra në kryet klasifikimit edhe kjo është një gjë shumë e mirë. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e këti programi. Edhe do donim shumë që t'ishe prezent në studio, sepse Kevi dhe Nilsa u bën gati shumë keq që do të takonin nga afër. Sa ngrëm bukë që dje. Por në një situatë të tillë është e kuptueshme që intervistat mund t'i realizojmë edhe në këtë formë. Ne të urojmë shumë suksese të tre bashk. Faleminderit. Pafund sukses. Do t'jemi në studio për të komentuar të tjera gjëra. Të falenderojmë edhe që ndave me ne disa momente jo vetëm nga karriera, por edhe nga jeta jote personale. Do të dëgjojmë tani Malli. Nga, oh, bobo, refren, mërë, refren. Je m'appelle Kida. Jepi Nilsa. Faleminderit Kida. Gjithë të mirat. Faleminderit shumë të juve.